Tani në treg, numri i ri revistës Living. 236 faqe ku do të gjeni gjithçka. 76 ide dhe aksesor për të sjellë pranverën në shtëpi. Një familje fashion, Gerdi, Enada dhe Roan. Living Fashion, të ëmblat lulleshtrydhe. Gjemi, lumturia ime quhet Martin. Moda ecën mbi tapet me tapetet Pierre Cardin. Alessandro Gianpietro, gjuha universale e shijes. Restart, refresh apo shutdown. Mos harroni balonat në kohën e lirë. Reportazh, atje ku ushqimi ka dialekt. Bashkët në Living. Shtëpia e muaj. Një shpërtim ngjyrash në pez. Lulet në pranverë. Perlat, lotët e sirenave. Speciale, dieta Dukan. Tendencat e make-upit në pranverë. Astma dhe alergjit tek fëmijët. 9 vende për të vizituar në pranverë dhe pse. Dhe më shumë se kaq. Mos harro, jeto bukur, jeto me Living.